Mira, ku jemi sërish së bashku tani në pjesën e fundit të emisionit tonë, siç edhe e tham pak më parë, kemi pedagogun Elvis Shabani këtu në emision. Mi themi mirëmëngjes, faleminderit që jemi ne. Për të folur për këtë nisëm të thurjes apo jo, me sa duket ky tur që ka vazhduar me qytetarët, cili është thelbi dhe jeni në Durrës tani stacioni Sot në orën 7 i sotëm. Jemi në teatrin e Durrësit. Ky është stacioni tjetër, pastaj do jemi në Korçë dhe në gjithë Shqipërinë. Shpjegoj pak thelbin e kësaj. Pra, ky tur, thurja e shpresës. Çfarë do të thotë me vetë dhe nga lindi kjo iniciativë? Ndoshta ky ambienti politik në cilin jetojmë, me sa duket i ka zgjer pak shpirtrat e disa qytetarëve apo jo, që nuk duan të rinë indiferent. Ne kemi marrë dy rrugë në 90-ën. Pra, do të thënë kishim dy zgjedhje në 90-ën. Njëra ishte kjo që morëm, edhe alternativa tjetër ishte një rrugë ndoshta ta kishim artikuluar ndryshe gjërat. Rruga që zgjodhëm 30 vjet më vonë na ka sjell këtu, ku gjysma e shqiptarëve duan të ikin, ndoshta edhe më shumë. Ku 25.000 të rinj çdo vit ikin jashtë, ku 60% planifikojnë të ikin jashtë, etj. Pra do thotë që ca gjëra kemi bërë gabim. Kështu që mbas se kishim disa vite që përrestonim, erdhi far momenti ku tham dakord, e dim që është keq, gjithë bim dakord që është keq, çështja është a ka zgjidhje. Dhe duke qenë se i pjesa jone janë pedagog, po kemi avokat, kemi mjek, kemi inxhinier, unë mblodhëm bashkë dhe artikuluam 8 ide se si mund ndryshohet sistemi politik në mënyrë që njerëzit ta gjejnë zgjidhjen e vet këtu, sepse Shqipërisë nuk i mungon asgjë. Pra nga pamja natyrore, burime natyrore, ne kemi më shumë se çka kanë gjermanët apo italianët për frym gjithë sipas bankës botërore. Pozicionin gjeografike kemi, diell kemi, pra është një vend që i ka të gjitha mundësitë. Ujë kemi? Se kjo është pyetja. Ne kemi rezervën e dytë më të madhe në Europë për ujë. Mas Norvegjisë. Kam Finlanda. Okej, dakor. Dhe ndërkohë kemi rezervën më të madhe toksore të naftës. Kupton? Tani ne s'kemi as ujë, edhe naftën kemi më të shtrenjtë dhe më të keqe në Europë. Pra, nuk na mungon gjë. Natyra ka qenë shumë bujare me këtë tokë. Njerëzit janë shumë të zotë. Pra po të shohësh shqiptar, shikoj shqiptar, qoftë në politikën europiane, qoftë në kampionatin e futbollit, qoftë në muzikë, qoftë në biznes, sa dalin nga kufiri i Shqipërisë, fillojnë bëjnë gjëra shumë të mira. Do thotë që nuk i mungon gjë shqiptarëve, por i mungon një sistem politik që vlerëson më të zotën dhe më të aftin. Tani, vend që qami dhe ankohemi që këta po bëjnë këtë, këta po bëjnë atë, ideja është hajde të diskutojmë si mund ta rimodelojmë edhe një herë që të flasim për idet, se kemi 30 ditë që flasim për njerëzit. Hiku ky erdhi ai, ky është më i mirë, ai është më i keq. Ne janë bashkuar disa personalitete publike, Mirush Kabanshi është i pari, është Erion Kristo, jemi bërë një grup personalitetesh, individësh me një lloj përgjegjësie publike dhe po flasim për këto ide. Pra, po përpiqemi turi, për shembull, është në Durrës sot, Mirushi do interpretojë disa pjesë që në një farë mënyrë edhe na ndihmojnë të reflektojmë, po edhe emocionalisht na zgjojnë. Ne do përpiqemi të diskutojmë se si mund ta rimodelojmë edhe një herë më mirë shoqërinë dhe sigurisht do të diskutojmë disa 2-3 ide politike se si mund të riorganizohen. Ne flasim pikërisht për këto 2-3 ide politike që ju e pam edhe në fotot atje. Takimi i Elbasanit ishte një sukses. Ishte takimi i parë, pra. Edhe me ç'kemi qëmtuar nga informacioni që gjetëm, ky është një tur i cili ka kushtuar diku mbi 10.000 euro dhe është financuar plotësisht nga dhurata të vogla të mbi 200 qytetarëve. Pra nuk keni një sponsor, një biznes nga pas, apo akoma më keq në një sponsor jo me biznes. Janë gjithmonë ato pikpyetje që kush e financoi? Po, pra ju e keni vetë financuar këtë. Se dhe kjo është pjesë e së tërës kam përshtypjen. Kam përshtypjen se kjo është pjesë e një filozofie ose më saktë një ndryshimi në mënyrën se si organizohen shoqëritë në gjithë Evropën. Ne po përpiqemi ta bëjmë në Shqipëri. 10 vjet më parë, nëse do doje të kishe një sipërmarrje civile, o do merre kredi, o do i merre para borxh dikujt, o do gjeje një financues i cili në informacionin tjetër do kishte pronësi mbi këtë nisëm civile. Ne tham, a mund ta bëjmë një herë ndryshe? Bëm një llogari minimumi sa duhen për paguar sallat, transportin etj. Dhe doli që në gjithë takimet, në gjithë Shqipërinë do na duheshin rreth 10.000 euro. Sa të shkonin të merrim to diku, i tham njerëzve, a mund ta financoni këtë? Përmes një platforme që është GoFundMe, siç po e bëjnë gjithë trinjtë e tjerë europian, dhe në një periudhë rekord u mblodhën më shumë se 10.000 euro, fakt janë 10.700 euro. Pra 260 njerëz, një pjesë anonim, një pjesë me emrat e tyre që ne kemi falendëruar vazhdimisht, diku 3 euro, diku 10 euro, diku 20 euro, kanë kontribuar për të mbledhur këtë shumë të nevojshme për të lëvizur gjithë Shqipërinë. Që për mendimin tim është moment historik sepse kjo ndryshon dhe pronësinë mbi këtë nisëm civile. Pra, të gjithë ata që kanë kontribuar për këtë tur,
janë praktikisht bashkëpronarët e kësaj nisme civile. Pra, ne kemi përgjegjësinë direkt ndaj atyre. I mbajmë të informuar, i mbajmë raportuar si po i shpenzojmë këto para, për të krijuar një ide që ora e bëjmë vetë. S'kemi nevojë për pronar, s'kemi nevojë për kryetar, s'kemi nevojë për njerëz të cilët në një farë mënyrë janë kthy burimi i jetës tonë. Dhe mënyra pas se si janë bërë ata burimi i jetës tonë është prapë tjetër, na e kanë marrë ne. Na kanë marrë provën publike dhe pastaj na japin prapë sikur po na bënin nder. Po, le të flasim pak për këto tre, pra ide kryesore politike. Çfarë do të ndryshonin juve nëse do ta kishit në dorë të mundur? Çfarë do të ishin ndryshimet dhe çfarë do të shkaktonin këto ndryshime? Tani normalisht synimi kryesor është pabarazia ekonomike, sepse po të shohësh në Shqipëri ne kemi një pabarazi jashtëzakonisht lartë, ku paraja është përqendruar në 4-5 duar, ndërkohë që pjesa e madhe e shoqërisë jeton në nivelin e varfërisë. Po për të arritur atje do duhet që të bëjmë një balancim politik. Pra sot qytetari është jashtëzakonisht i dobër përballë kryetarëve të partive politike. Pra qytetari sot nuk ka ne skemi. Unë nuk e di për ju, po unë personalisht nuk kam një përfaqësues në Këshillin Bashkiak, nuk e di kush është përfaqëson atje. Nuk kam pas mundësi të zgjedh antarën e Këshillit Bashkiak. Nuk kam mundësi të zgjedh deputetin që përfaqëson parlamentin. Jo vetëm se 30 qershori ishte anapolla në fond. E lëmë edhe më para, pra, do të thënë, ne kemi një sistem politik ku ti voton për partinë dhe partia ka një thes të mbyllur atje që ka vendosur kryetari dhe ai pastaj fut këtë dojë në Këshill Bashkiak, në parlament, dhe ne nuk kemi ku të kërkojmë llogari, sepse nuk kemi një lidhje me një përfaqësues që kemi zgjedh vet, i cili qëndron aty sepse na shërben neve. Dhe në vende tjera ku kjo gjë funksionon, ti ke një përfaqësues Këshillit Bashkiak që lufton për biznesin e vogël, që lufton për prindrit, që lufton për mësuesit. Ka atë elektoratin e vet ai. Edhe e mbron atje, i kërkon llogari, vendos kur ndahet buxheti i qytetit, fillon edhe ushtron presion për mbrojtjen e votuesve vet. Ne nuk i kemi këto. Do të antarë Këshillit Bashkiak i ka fut aty kryetari i partisë, dhe kryetari i partisë zihet me këtë partinë tjetër e kalon ke krau tjetër, bllokojnë buxhetin e qytetit ata. Pajtohet me këtë, kalon e krau tjetër, bllokojnë prapë buxhetin e qytetit dhe ne rrim se s'kemi asgjë në dorë. E vetme gjë që kemi në dorë ne është mos votojmë. Dhe kemi arritur në një farë pike ku partitë po qeverisin me 20% të elektoratit. Të gjithë partitë bashk në zgjedhjet e fundit, jo këto vendore, por parlamentare kanë marrë 46%. Pra, më shumë se sa gjysma e njerëzve as nuk shërin hiç me votu. Pra, kjo është situata. Tash si ndryshohet kjo? Ne mendojmë që ndryshohet duke nisë nga ndryshimi i sistemit zgjedhor. Duke pas një sistem të ri me proporcional kombëtar me lista të hapura, ku ne të shkojmë dhe të zgjedhim ata që na përfaqësojnë në Këshill Bashkiak ose në parlament. Jo, kjo nis në fakt natyrisht është vërtet për të përgëzuar sepse më në fund qytetari shqiptar, një mbi të gjitha merr kurajon dhe ngre zërin që ne e bëjmë vërtet shumë rrallë ose ku ka, nuk e di, tubime politike gjëra të kësaj natyre dhe besoj që kjo duhet ndryshuar. Këto janë mite. Janë mite pra, dakor, pra, po i rëzonin. Ti do të thuash mënyrën e varëse si mund të organizohesh. Është krijuar ky miti që shqiptarët nuk protestojnë. Vitin e fundit, në dhjetor, bëra një llogari, kemi pas çdo 2 javë një protestë. Diku për ujin, diku për shkollën. Jo partijake, jo këtu, atje. Pra, njerëzit protestojnë, po dhe unë bërë shumë përshtypje. Unë kam jetuar për një kohë në Francë. Qytetari francez proteston sepse nuk i hyj gjem në këmbë. Pra, ai sikur ta urrej Macroni atë, punën e ka të siguruar, shtëpinë e ka të siguruar, shëndetin e ka të siguruar, shkollën e fëmijëve ka të siguruar, pra ai ka një minimum të garantuar dhe është qytetar i lirë. Minimum lirie po e quajmë. Pikërisht, një garanci në Shqipëri, partia i ka të gjitha. Po të mori partia i natë, jasë spital nuk e më ku të shkosh, sepse këtu atje janë gjithë lidhur, punë nga punën të heq, ndihma ekonomike, pra të gjitha këto gjëra që duhet na garantohesh me ligj, garantohen nga partia. Kështu që unë mendoj që qytetarët shqiptarë janë disa herë më të guximshëm se sa qytetari francez. Prandaj na duhet të krijojmë një minimum garancie politike për qytetarin që të protestojnë. Kështu që po edhe kjo është miti, pra një miti shqiptarës mblidhen, s'bëhen, s'protestojnë. Nuk kemi problem me popullin e, kemi problem me sistemin politik i cili e represon njeriu nga mëngjesi në darkë. Megjithatë, edhe kjo nisma juaj e fundit, për cilën ne edhe pak më parë folëm këtu në emision, për padin që keni bërë këtë, sepse edhe kjo është një nismë është e para që ndodh në Shqipëri, në historinë e Shqipërisë. Padi kolektive. Padi kolektive, pra mbi të gjitha. Besoj që keni marrë mbi supë mbi veten tuaj vërtet problematikat e shqiptarëve që ne jasin për ditë, po deri ku do shkoni? Sepse shpesh herë është ajo, do të thënë, lindin këto organizata të kësaj natyre dhe pastaj shikojmë që ose do të mbase të detyroheni, sepse këtu po përfaqësove politikisht, nga ndonjëherë gjërat nuk ndryshojnë edhe nuk jep zë. Ju deri ku i keni qëllimet tuaja, deri ku do shkoni? Ne do të thënë marrim betejë pas betejë. Kjo që përmendët ju për lidhje me ujin, ajo është një gjë që ndodh rëndom në botën perëndimore. Pra, qeveria ka një përgjegjësi ligjore për të ofruar një shërbim qytetarëve
Dhe kur qeveria nuk e bën këtë, pra pushteti vendor apo qendror, duhet mbajnë përgjegjësi. Duhet mbajnë përgjegjësi përmes sistemit ligjor që të dëmshpërblej qytetarin për dëmin që i ka shkaktuar. Ashtu si ide oksidentale, do thoshte dikush, Pikërisht. Dhe prandaj ne përpiqemi të jemi sa më të përdorim të gjitha mjetet institucionale për të ushtruar presion ndaj qeverisë. Ne kemi para disa vitesh kemi adresuar një ligj që ka qenë ligji superior në gjykatë kushtetuese. Sot s'kemi gjykatë kushtetuese. Pra, jemi përpjekur përmes protestave, përveç protestave, të bëjmë dhe mënyra të ushtrojmë mënyra tjera ligjore për të ushtruar presion institucione, për të ushtruar presion atyre që menaxhojnë pasurinë tonë përbashkët, në mënyrë që të fuqizojmë rolin e qytetarit. Tani, ju aluduat a do ketë kjo një angazhim për të futur në parlament e tjera. Thelbi është këtu. Politika në Shqipëri është parë si mënyrë për të pasuruar. Dhe nëse dikush fillon merr në politikë. Po pse do ta shikosh ashtu? Politika mund të jetë një mënyrë për të ngritur zërin dhe për të fajsuar. Dhe unë mendoj që politika është një mënyrë pikërisht për të organizuar, për të vetë organizuar dhe për të ushtruar presion ndaj ose më saktë për të influencuar në mënyrë si menaxhojnë burimet e përbashkëta. Por unë nuk mendoj që parlamenti është vetmja formë organizimi. Qytetarët në një shoqëri të shëndetshme duhet të kenë sa më shumë hapësira publike për të ndikuar në vendimarrjen. Dhe kjo është ajo që përpiqemi të synojmë. Pra, përpiqemi të synojmë që jo vetëm një demokraci përfaqësuese ku ne si ari polare fusim votën aty dhe 4 vjet tash le të merren ata çfarë duan. Ne duam që qytetari të ketë mekanizma dhe forma për të ndikuar në politikbërje gjatë gjithë kohës. Në Angli votuesi e shkarkon deputetin në mes mandatit. Në Angli ke asamble kombëtare që vendosin për çështje publike. Ke referendum, ke nisma ligjore, ke ligjin për peticione për ndikuar punimet e parlamentit. Pra ne duam të shkojmë në një demokraci pjesëmarrëse ku qytetari ka mekanizma institucional pa që nevoja për të bërë politikan. Kjo është gjithashtu shumë mirë e bukur, megjithatë ti e di nga ana tjetër se ata nuk e duan këtë gjë. Pse do doje ti të jetoje nën ligjin kur ti mund të jetosh mbi ligjin, apo pse do doje ti të jepje llogari kur mund mos japësh llogari kërkujt, e të pasurohesh sa duash e mos shikosh asnjëherë drejtësinë. Pra do të ketë një luftë apo jo? Absolutisht. Dhe prandaj ne nuk po bëjmë takime me kryetarët i them ju lutem miqni dorë nga kapja e sistemit. Po bëjmë takim me qytetarët për të vënë kryetarët me shpatulla masmore. Prandaj përpiqemi mbledhim bashkë 100.000 shqiptarë, jemi 45.000 deri tani, edhe këtë na thanë që s'bëhet, s'mblidhen shqiptarët e tjerë. 45.000 firma për ndryshimin e sistemit. Si mund do të kjo konkretisht, si do të konkretizoj? Sepse unë prapë mendoj që kjo do të shkonte te vota. Po nuk hyrën në parlament, po nuk bëre presion, po nuk i lejove që të bëjnë qeverinë që duan që të bëjnë, për shkak se s'kan shumicën, atëherë është prapë vështirë. Natyrisht njerëzit ndërgjegjësohen, po mendoj që njerëzit ka ardhur më hundës prej shumë vitesh, prandaj po largohen nga ky vend. E kanë dhënë situar verdiktin e tyre duke thënë ciao ciao. Duke votuar me këmbë. Po si eksaktësisht. Tani, siç thash, hap pas hapi, por përpiqemi ta luftojmë këtë betejë në 3 nivele. Niveli i parë është ndërgjegjësimi publik. Pra ne kemi arritur për një çështje që ishte tërësisht periferike 3 muaj më parë, ta sjellim në thelb të debatit publik. Kemi pas shumë personale publike që e kanë endorse, e kanë mbështetur. Kemi arritur të rrisim presionin publik, pra nëse do të arrijmë shumë shpejt që mbledhim 100.000 firma, do kemi 100.000 njerëz të identifikuar me emër dhe me mbiemër që kërkojnë ndryshimin e sistemit. Por piqemi me partnerë ndërkombëtar që ta kthejnë ndryshimin e sistemit në një çështje shumë të rëndësishme. Unë mendoj që kemi pasur goxha sukses, sërish edhe për aktorët ndërkombëtar, çështja e reformës politike, reformës zgjedhore ka qenë sekondare, tashmë është kthyer çështje primare, ju e pat edhe nga kushtet që janë vënë në Shqipërisë. Dhe përpiqemi me ato forca pozitive brenda parlamentit, brenda partive aktuale, që në një farë mënyre të shtym përpara që kur ligji të shkojnë në parlament dhe të ketë mbështetjen e publikut, mbështetjen e shoqërisë dhe mbështetjen e aktorëve ndërkombëtar, ata ta votojnë për ta ndryshuar. Dhe nëse gjitha këto nuk do të funksionojnë, që unë nuk besoj që nuk do të funksionojnë, do shohim të gjitha mënyrat e tjera, por ne nuk kemi plan të dorëzohemi dhe nuk kemi plan që këta 100.000 njerëz të lëmë aty dhe të themi tash na fal, po nuk e do të shkoni me një projekt ligj në parlament për ndryshim sistemi zgjedhor për të shkuar në mazhoritar proporcional, kombëtar me listat hapura. Dhe ky është vetëm hapi i parë, e thash sërish, ky është hapi i parë për të çliruar sistemin, për të vazhduar pastaj me ndryshimet e tjera. Shqipërisë, më më fal e fundit kjo. Sot Durrës në orën 7 tek teatri, gjithë ata që duan nga qyteti i Durrësit,
ty dëgjojnë, pra, se Dhe Mirosh Kabashin dhe gjithë personalitet. Dhe gjithashtu Dorian Matlia në Facebook e pash, pra bënte thirrje që qytetarët të mbështesin pa dim ndaj UKT, si mund ta bëjnë? Po, mund të shkojnë tek nisma thurje me atë dokumentet me librezën e ujit dhe të bëhen bashk paditës, sepse është paditë kolektive. Kjo është të shkojnë fizikisht diku apo po duhet të shkojnë fizikisht diku, po ta kërkojnë nisma thurje pikale të shkojnë vendi po ku është ambienti ku po mbledhim dhe duam që të bëjmë sa më shumë qytetarë sepse dhe kjo ka dhe një profitim personal. Pra të gjithë bashk paditësit, momentin që gjyqi do të fitohet, do marrim dëmshpërblim. Pra do marrin dëmshpërblim ata që do të jenë bashk paditës në këtë çështje. Okej. Edri Shabani, zonja e Zotrinj, është duke përgatitur për qenë doktor shkencash, vazhdojnë dhe studimet kanë përshtypjen në Oxford, ndërkohë. Universitetin e Oxford. Por ndërkohë edhe duke folur sot në Durrës pra në orën 7 tek teatri. Faleminderit që ishit me ne. Faleminderit shumë për ftesën. Mirë,